Bëhet këtë djelë me 22 shtator. Gjithë shka rrët organizimit, që ka ka të re këtë vit, kush janë ata pjestarët elitarët që ja kanë mësy qmimeve, e shumë që ka tjetët, do t'i ndjekim zbashku në bisedën në vazhdim. Adrian, mirëse erdhe, shumë gënaqësimet pas këtu. Mirëse gjëtëm. Po, e nisim me organizimin e Prishtina Maraton 2024, që ka pas të mbahet në prill e më pas është shtyuar për të mbahet tek tash në shtator. Po, këshilli organizativ që është i përbërë nga Federata Atletike e Kosovës, nga Ministria për Kulturën e Sport dhe Komuna Prishtinës, kanë vendosë në basë kërkesa dhe të atletëve tjerë, sepse dim që në pranverë ka shumë maratonat të tila, apo gjysto maratonat që marë në gjithë botën, por ka rasti se këtu në rajonin tonë, në rajonin e Ballkanit, të kenë dikon 5 apo 6 gara të tila brenda një muaji, dhe me kërkesën edhe të shumë atletëve elit, po edhe neve si organizator, e kemi pa më të arsyeshme që ta vendosim në shtator, dhe besoj që këtë qëllim e kemi arritë, sepse këtë vit presim që të kemi shumë atlet elit që kanë zbarkuar nga gjithë bota dhe të presim do një rekord të shtegut pse ju. Po, sa vite tani ka që po bëhet ky organizim edhe si ka rezultuar tjetë ndër vite si ndryshim, po themi, për të mirë? Ka ndryshime nga vitin e vetë, sepse nëse nisim e qenë nga vitit 2009, kur ka filluar për herë të parë, dhe deri me tani është maratona e 23, apo them deri para 3 vite gjusë maraton, në këto 3 vitet e fundit maraton e plot, kërë marëm edhe vitin e pandemisë, që është një maraton virtuale, më thë bëhet e 24-ta, dhe ka ndryshu shumë qka nga jo ku, edhe ne se organizator kemi bërë sa vite përvoj në organizim, apo edhe po plak kemi dal nga dal, po edhe atletet që kanë garu në atë ku, ka që garojnë endë dhe tani, dhe atletika ose maratona, vrapimit e rrugës, e kanë këtë mundësi ku ja dhajnë të gjithve mundësi në barabar të jenë pjesëmarrës, startues të barabar si atlet elit, si ata me të rinë apo me të vjetër, nuk ka dallim moshe, nuk ka dallim gjinia, nuk ka dallim religioni, asgjë tjetër, por të gjithë të bëhemi bashkë me 22 shtator të vrapojmë në Prishtina maraton, ku ka shumë disiplina në vete, kjo është edhe ndoshta risi që ne kemi bërë vit pas viti, ku ishte vetëm 21 km, kemi shtu tash, me kemi bërë maraton të plot, 42 km, 195 m, pasaj ka dhe vrapime tjera që është një vrapim distancë 10 km, 5 km, po një vrapim 2 km për fëmi ose familjarë, ta quajmë, ku prindrit mund të vrapojnë bashkë me fëmijët e tyre në atë distancë, po ashtu ka dhe disiplina për personat me nevojat veçanta, se me aftësitë kufizuara, po si ta quajmë më mirë kë terminologi, ku edhe ata do të kenë mundësinë e tyre të bëjnë një gjiro të shkurt, aty nga grandi deri tek finishi. Startet e finishit do jetë si gjithmonë para teatrit kombëtar, në ora 9, ndërsa mbyllja e maratonës, jo shumë e rëndësi, ose mbyllja garës do bëhet në ora 2, përfundimisht, besoj që është e mjaftueshme koha për 6 orëve që ta përmbyllin maratonën edhe ata që merren me rekreacion. Po e themi këtë me rekreacion, sepse atletika, a tha maratona, e mundësinë të gjithëve të garojnë, por e kanë problem të gjithë fitojnë, jetë, garën e fitojnë atletet e litë që e kanë profesion, ndërsa të tjerët e kanë synim përfundimin e një maratone të plot apo gjysto maratone dhe përmisimin e rezultatit e tyre personal. Dhe kjo është më e rëndësishme, a? Këta të rekreacionet e bëjnë diferencën, po themi kështu, në që se guzojmë ta shuajmë. Gjithësësi, këta bëjnë numërin total. Pikrisht. Mund të sjellim atlet elit nga shumë shtete që të bëjnë numër. Që të bëjnë numër. Numërin e pjesëmarrësve e bëjnë atletet, po mënoj, pjesëmarrësit për rekreacion, familjar, kompanitë ndryshme të punës, si që është televizioni i ujë, mund të bëhet një grup i madh i punëtorëve televizioni tuaj. Bin 100 djemi, kështu që... Dhe ta sfidojnë vetën në mes vete, të bëjnë garë mes vete. Po, vishin fanelat gjithat televizionit dhe të bëjnë garë mes vete. Kështu veprojnë gjithë bota, në maratonat e mëdha, Berlin, New York, Paris, Boston, e tjerë, Washington, ku marrin pjesë me 40 apo 50 mijë garus, për i tyre janë ndoshta 100 apo 200 atlet elit që garojnë në disiplinat ndryshme, por të tjerët janë të gjithë për rekreacion. Edhe ne jemi munduar që të cilim atlet elit më shumë dhe të promisojmë rezultatet e shtegut, këtë ndoshta edhe ndonjë rekord, për atë edhe kemi rritë shpërblimet. Do më dhe kemi dyfishu shpërblimet në krasim me vitin e kalumë, dhe të deri me tani kanë konfirmu pjesëmarjen shumë atlet të rajonit, të Balkanit. I kemi mbi 20 atlet elit që vinë nga Kenya. Vjen edhe atletja kampiona e Evropës, Luisa Gega, atleta jonë shqiptare, në 3000 metra me pengesa, e cila pritet të arrijë sonte apo nesër në mëngjes. Këtu dhe
të shohim se ku do futet në cilën disiplinë, por ne besojmë që do të kemi rekordet të shtegut në 21 dhe 42 km, duke bazuar edhe në kushtet që do të mbretërojnë shumë të mira ditë, temperatura 20 dhe 22 gradë do shumë optimale për të bërë një vrapim të gjatë. Shpresojmë që të ja dalim mirë. Ato që ka ne mund përmendim është, e thamë, shërblimet janë dyfishu, motoja e maratonës të këtë viti është të vrapojmë pa kufi, dhe këtu jemi bazuar pikërisht në vitin që kemi liberalizimin e vizave, jemi solidarizuar me Bashkimin Evropian që na dha këtë mundësi, dhe në medalje që do t'i marrin të gjithë fituesit ose edhe të gjithë ata që përfundojnë garën, prapa medalje do të shkruaj në gjuhën e secilit shtet që na ka njoft, do të jetë në gjuhën e tij ky shkrim vrapo pa kufi. Dhe besoj që ata pjesëmarrës do ta kenë një medalje në gjuhën e tyre që nuk e di që e kanë pasë do njëherë në vendet tjera. E përmendët atletet elitarë, ata që vinë ekskluzivisht, po themi, për të marë pjesë në Prishtina Maraton 2024, si funksionon? Bëhet ftesë e veçantë për këta atletë? Si funksionon që një farë mënyre që kjo duket e lebërdishme, mjaftushëm për të arë dhe të marë pjesë në... Ata grumbullohen në përvente të ndryshme. Për shembull, në rajonin e Ballkanit, të afër nesh, kemi një grup të atletëve nga Kenya dhe shtete tjera që qëndrojnë në Hungari. Dhe pastaj ata shohin kalendarin e garave ku i kanë pranverën vjesht, sepse maratona nuk mbahen verës edhe dimrit për shkak të kushteve klimatike. Dhe ata bëjnë planifikimet e tyre, që në muajin shtator do të ndjekim 2, 3 apo 4 maratona në këto shtete. Dhe ata njëkohësisht interesohen vetë, po edhe ne i kemi kontaktet nga vitin e vit, marim e mailet e çdo kujt edhe kontaktin e ndryshëm me telefon apo diçka tjetër, dhe sa po ne të fillojmë organizimin, ne i dërgojmë informacion në ftesat të ndryshme, por atletet elit kanë edhe kushte për të arritu, normal që ne bëjmë disa marveshje që është një interes tonin edhe tyre, kuptohet njëra nga kërkesat që të vinë atlet elit, numërë madhe maj madhe ka qenë që të rritën shpërblime dhe ne këte kemi plotësu. Është edhe një interes tonin që të kemi atletë sa ma shumë elit, sepse pastaj viteve tjera vinë edhe të tjeret dhe gara bëzë gjëherë maj madhe. Nëse shojmë në njërje, si njërje maj madhe, deri me tani në Kosovë, ose si do mos deri në pranimin e sportin ndërkombëtar 2015 të këtej, nuk ka pas ndonjë ngjarje më të rëndësishme në Kosovë që organizu se sa maratona e Prishtinës. Dhe edhe tani e kemi këtë primat sepse arrim që të sillim me 10 sportist elitë të nivelit botëror që nuk vinë let në këto rajonet tona ku jemi pak më të vogla ose me traditë pak më të vogël. E përmendëm pak më herët çmimet që si vjet janë rritur, kishte më qenë mirë të i përmendim edhe ndoshta t'ju tregojmë edhe atyre që po na shohin se a ka hapësirë për t'u regjistruar akoma ata që s'kan arritur deri tani ta bëjnë regjistrimin. Hapësira për regjistrim ka qenë hapur online, që moti në këto 4 ditë fundit është mundësia e regjistrimit fizik tek Teatri Kombëtar dhe do zgjas deri të shtunën në orat 18. Pastaj ne bëjmë mbylljen e listave dhe i publikojmë listat finale. Aty dhe atletet edhe gjithë pjesëmarrësit mund të ashojnë vetën se qëfar konkurencë ka në cilin disiplinë. Së i përket shpërblimeve, do më thonë në kategorinë kryesore në 42 km, si për meshkuj ashtu dhe për femra, sepse thamë atletika nuk ka dalim. Shpërblimi kryesore vendi parë është 3.000 euro, pas taj 2.000 duke ranë me poshtë, dërsa në 21 km shpërblimi parë është 700 euro duke ranë dhe në vendin e 5. Në maraton është deri në vendin e 8, në 21 km deri në vendin e 5, pastaj 10 km, 5 km janë 3 vendet e para që shpërblejnë, po ashtu edhe të gjithë pjesëmarrësit e tjerë që janë personat me nevojë të veçanta, fituesit, edhe ata shpërblejnë, ka edhe ndarje të kategorive të veteranëve, të policëve, ushtarëve e tjerë që pastaj ato ndarje bëhen pak më vonë, nuk mund t'i bëjmë në çastet e duhura aty tek vendi i shpërblimeve, por i bëjmë në ditët në vazhdim. Dhe besoj që do të ketë hapësirë të mjaftueshme të shpërblimeve për ata që janë atlet aktiv. Ose po përsërisim prapë numrin më të madh që ne dhe i ftojmë, na bëjnë qytetarët, familjarët, edhe kompanitë e ndryshme që vinë garojnë secili për vete, për ta mposhtë rezultatin e vetë dhe për ta mposhtë edhe vetveten me rezultat. Edhe thjesht të merren me aktivitet sportiv në këtë rast. Atjetër, jo për Prishtinën. Atletika është vetë jeta, vetë lëvizja. Thuhet një thënie vjetër filozofike, kanë thonë kinezët para 3000 vjetë, që pa lëvizje nuk ka jetë. E kanë marrë një shembull shumë thjesht, sikur dorëza e derës që hapet e mbyllet, e nuk dryshket, ashtu edhe trupi njeriu që lëviz nuk plakët, ose plakët po pak më mirë.
jo të plakemi me ndonjë ndihmëse, me ndonjë karrosa apo diçka të ngjashme, por televizim deri në pleshëri të skajshme ose edhe të marrim pjesë nëpër gara të rrugës deri në pleshëri të shtyrë. Duke qenë se vetë personalisht bëj pjesë në komunitetin e vrapuesve, ani pse malor, gjithsesi ka pas nga viti i kaluar, ka pas edhe ankesa kundrejt organizimit, qoftë për nga rruga, edhe ankesa të matë ndryshmet që mund të vinë nga vetë pjesëmarrësit. Si keni adresu ato ankesa edhe si qëndron çështja e rrugës përshkrimit të këtyre 42 kilometrave si vjetë? Po tash nëse marrim organizimin e këtyre ngjarjeve vëllaja, unë isha në lojë olimpike në Paris, paralimpike faktikisht me paraatletin tim Gaviz Bityçi. Dhe nëse e sheh si organizohet një event aq i madh, edhe e sheh në prapavi sa ka staf vullnetar, sa ka njerëz që ndihmojnë garën, ne në Kosovë normal që nuk e kemi atë nivel, por ne duhet të synojmë të arrisim atë nivel. Dhe si ajo mund të arrihet? Mund të arrihet nëse ne angazhojmë sa më shumë vullnetar dhe sa më shumë staf që neve na ofruhet me na ndihmu. Ne kemi nevojë për policinë, kemi nevojë për FSK-n, kemi nevojë për ambulanca, kemi nevojë për gjitha gjana tjera, emergjenca tjera, ose edhe persona që na ndihmojnë me motocikleta, bicikleta, në këmbë, mënyra të ndryshme, sepse propa kamerave që nuk shihet, qëndron një mal i madh me njerëz, dhe ne për këtë garë e ka lënë numrin 500 të persona vullnetar apo që punojnë me pagesa simbolike gjatë asaj gare, po ata nuk shihen. Domethënë ka shumë punë, por të mos hime analizu vitin e kaluar si ka shkuar, nëse zgaboj, ne kemi qenë pikërisht ditën e garës, ka qenë sulmi në Banjska në vrit Mitrovicës, dhe ne, unë po thëmë, kam qenë kontakt në stop me media, dhe kam prit nga momentin e moment, ndoshta që shteti do na ndërpres garën, por fatbarsirë që shteti ynë u morë me atë problematikë që u morë dhe e zgjodhi, ndërsa ne e vazhdu me përfunduam garën, shpresojmë mos kemi problemet të tila, sepse detyrohemi ta ndryshojmë agendën e garës. Ne kemi prapo një agendë, ku në ora 9 prit dhe të filloj gara, dhe në ora 12:30 të ndonë shpërblimet. Problemet tjera që ka pasur vitin e kaluar ka qenë një problem teknik i vogël me ujë, por ne kemi rregulluar atë me kalimin e pak minutave. Edhe besojmë që këtu nuk do të ndodhin. Sa i përket problemeve të komunikacionit, unë i bëj thirrje të gjithë qytetarëve që t'i kryejnë punën e tyre shtëpiake të shtunën pas dite, do sot të dielën. Mos dukën rrugëve të dielën, a? Na t'i japin hapësirë atletëve, policisë, neve si organizatorë, që të merremi me garën dhe të mos merremi me qytetarë që dalin për krye punë të rëndomta, por të dalin ta përkrahin garën, edhe pse ju ata që ndin veten të shëndetshëm, po sado pak të shëndetshëm të vinë dhe të garojnë, sepse kështu na arritin numrin, na arritin masovitetin dhe ne dalim më mirë. Disiplina e 5 kilometra që është më e shkurtër për qytetarë, mund ta kalojnë edhe duke ecur. Po. Ka hapësirë të mjaftueshme dhe minutazha është e mjaftueshme me kaluar duke ecur. Pse ju edhe familjarisht në disiplinën 2 km. Ishte shumë kënaqësi që ju pata në studio, ju falenderoj për gjitha këto informacione që ndajte me ne, ju uroj shumë suksese dhe po shpresoj që gjithçka të shkojë mbarë mirë të dielën. Faleminderit ju. Ishte kënaqësi. Shikues dashur, tani është koha që përfund ta ndjekim edhe